jam Albina, pjesë e ekipit të projektit Aftësi për punë. Sot do prezantojmë platformën Mesovet. Mesovet është një platformë mësimore në gjuhën shqipe e krijuar për të mbështetur mësimin e kombinuar. Në Google apo çfarëdo lloj motori kërkimi, klikojmë mesovet.al dhe do na paraqitet platforma. Nëpërmjet Mesovet krijohet një ambient ku nxënësit bëhen pjesëmarrës aktiv dhe mund të lexojnë apo shohin përmbajtjen mësimore në çdo kohë dhe nga çdo pajisje. Mësuesit nga ana tjetër mund të dokumentojnë, ruajnë dhe aksesojnë kur të duan përmbajtjen digjitale. Si fillim, le të identifikohemi në faqe, duke klikuar mbi Identifikohu. Vendosim kredencialet, username-in dhe password-in. Më pas navigojmë platformën së bashku. Në menun e shkollave, do të shohim të gjitha shkollat të listuara, drejtimet e tyre përkatëse, klasat, profilet dhe lëndët përkatëse të disponueshme në platformë. Mund të përdorim butonin e kërkimit për të kërkuar për kurse specifike. Po të navigojmë më poshtë, do të gjejmë listën e kurseve ku jemi të regjistruar. Më poshtë akoma, ndodhen kurset që janë shtuar së fundmi në platformë. Për të eksploruar të gjitha kurset, mjafton të klikojmë mbi opsionin Lëndët. Nëse dëshirojmë të regjistrohemi në një kurs, do duhet të kontaktojmë me mësuesen e kursit ose me administratorin e faqes. Për krah opsionit të lëndëve, ndodhet forumi. Forumi është një mënyrë shumë e mirë për të komunikuar me nxënësit tuaj ose me mësues të tjerë në platformë. Mund të filloni një diskutim kur të doni dhe të aksesoni kur të dëshironi ju. Për të mësuar më shumë mbi përdorimin e platformës, keni kurset udhëzuese. Aty gjendet një kurs për nxënësit, një për realizimin e materialeve interaktive në Mesovet dhe një udhëzues për përdorimin e platformës Mesovet. Mjafton të klikoni mbi mëso më shumë për të aksesuar materialet që ndodhen aty. Këtu mund të mësoni jo vetëm si të aksesoni platformën, por dhe si të krijoni dhe të monitoroni një kurs, apo si të regjistroni përdorues dhe të kontrolloni progresin e tyre, si dhe të shtoni materiale interaktive në kurs. Po të klikoni mbi emrin tuaj dhe më pas në menun Majtas të klikoni mbi Kreu, do mund të shihni panelin tuaj personal. Në këtë panel mund të shikoni lëndët që keni qasur së fundmi dhe listën e lëndëve ku jeni të regjistruar. Kyçiriti këtu tregon progresin tuaj në secilën lëndë ku jeni regjistruar. Mund të shohim dhe përdoruesit e fundit në linjë. Lëndët ku jeni regjistruar gjenden gjithashtu të listuara në menun në të majt. Po të klikojmë tek emri, shfaqet një menu e vogël. Nga këtu mund të aksesojmë profilin dhe mund të modifikojmë ata. Mund të ndryshojmë adresën e emailit ose informacionet të tjera. Në blokun e raporteve, gjenden raportet të ndryshme mbi historikun tuaj në platformë. Po të klikojmë të ditari shënimeve, keni një raport mbi logimet që keni kryer sot dhe aktivitetet që keni kryer ditën e sotme. Po të klikojmë mbi statistikat, ndodhen të gjitha aktivitetet që ju keni kryer sipas datave të caktuara. Klikojmë mbi kreu për të kthyer aty ku ishim. Po të klikojmë mbi mesazhet, mund të shohim të gjitha chatet dhe mund të kërkojmë për përdorues të caktuar të platformës dhe të hapim një chat dhe të bizetojmë me to. Qoftë edhe me administratorin e faqes për të kërkuar ndihmë. Le të shohim përmbajtjen e kursit Guide Turistike. Për të parë mbi pjesëmarrësit që janë në këtë kurs, klikojmë mbi pjesëmarrësit në menun Majtas. Mund të shohim numrin e pjesëmarrësve dhe të dhënat për to, si emri, grupin dhe rolin e tyre në kurs. Për të regjistruar përdorues të rinj, klikojmë mbi regjistro përdorues, mund të zgjedhim përdorues ose një grup apo klas të caktuar, t'i japim enroll dhe ata do të regjistrohen në kurs. Klikojmë mbi kryesore për të kthyer në kurs.
Në menun automat, ndodhet një listë të gjitha temave, mund të klikoj mbi secilën temë për të shkuar direkt tek ajo. Mund të klikojmë një çështje të caktuar të temës për të parë përmbajtjen. Mund të përdorim shigjetat e ndryshme për të shkuar në faqe tjetër ose për të shkuar në temën tjetër. Platforma I jep nxënësve mundësi interaktiviteti. Si në rastin konkret. Ose mundësi për të luajtur, kështu nxënësi mund të mësoj duke luajtur. Le të luajmë së bashku dhe të gjejmë imazhet e njëjta. Në qoftë se nxënësi e ka përfunduar një temë të caktuar, mund ta çekoj atë. Për të modifikuar përmbajtjen në kurs, klikoj mbi ngrenazh dhe klikoj mbi aktivizo redaktimin. Nga këtu, mund të ndryshojmë temën, mund të ndryshojmë renditjen e temave, ose mund të fshehim një temë të caktuar nga nxënësi. Gjithashtu, për të parë raportet mbi kurset, mund të klikojmë mbi Live Logs dhe të shohim të gjithë personat që janë futur në kurs dhe kanë parë atë. Ose mund të klikojmë mbi Activity Report dhe nga aty të shohim sa persona kanë parë kurset të caktuara dhe temat të caktuara në kurs. Mund të eksploroni të gjitha raportet sipas dëshirës tuaj. Kthehemi tek kreu. Po të klikojmë mbi emrin ton dhe të klikojmë dalja, atëherë mund të dalim nga platforma dhe të shkojmë në faqen kryesore dhe do na duhet të identifikohemi sërish. Për më shumë informacion, klikoni mbi kurset udhëzuese.